Është interesante sepse Roosevelt i thotë që në politikë asgjë nuk është rastishme. Dhe data 10 qershor 1938 përshkon me datën me lidhjen e Prizrenit. Me 10 qershor të 1890 ishe, është lidhja e Prizrenit. Është qëllimshme, mendon data apo e ka qenë rastësi? Jo, ka qenë rastësi, po përkon kjo datë. Përkon, okay. Dhe është pra nuk është ka qenë menduar. Jo, është diçka historike. Është diçka me të vërtetë historike dhe s'është e rastishme. Pra që ndodh në këtë aspekt. Dhe prej atij momenti filloi riorganizimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë që njohim më pas që u zhorganizua në batalione, në brigada, në zonë operative. Dhe kjo solli formimin e rregullt të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Për arsye deri në këtë kohë luftonin me grupe të armatosura secili në krahinën e vet, pra me grupe krahinore. Më pas në momenti ndodhi kjo dhe pastaj prej këtij momenti kanë filluar pra marrëdhënia bashkangjitur me detyra ndryshme derisa kemi marr pjesë pastaj edhe ushtarakisë sepse ishte nevojshme për arsye se në atë kohë kërkoi pra ekspertizë ushtarake, kërkoi personel ushtarak i cili kishte njohuri nga ana e ushtrisë. Dhe duke qenë se ishim edhe ushtarak, duke qenë se shumë faktor bëheshin, pra, shiko, do të faktori kryesor në bashkangjitjen e kësaj ushtrie ishte mosha. Pra do të themi isha 23 vjeç, sapo dal nga Akademia Ushtarake dhe kur je 23 vjeç dhe del nga Akademia Ushtarake dhe hyn në një marrëdhënie të tillë, të duket sikur e kapur gjithë botën. Po. On fakt se kapur asgjë. Pra e para është mosha, pastaj tjetra lidhjet shoqërore dhe miqësore që vinë atë, edhe pastaj edhe ndjesia atyre lajmeve të para që na vinin përpara se të merrin tjetër, sepse në atë kohë kishte shumë pak lajme dhe lajmet kryesore qarkullonin me gojë, me anë të atyre që tregonin, me anë të atyre që shifje, që takoje. Dhe normalisht njeriu preket, emocionohet, edhe ngrihet. Pra, ishte një lloj propagande e paqëllimshme, por që bën në marrëdhënie, por që ndikon. Ritan, në fund një urim për gjithë shqiptarët. Çfarë uron të ditë? Unë uroj që shqiptarët të kthjellohen, andej dhe këndej, dhe ta kuptojnë që vetëm duke qenë bashkë jemi faktor dhe faktori i vetëm i cili e mban paqen në Ballkan janë shqiptarët, nuk janë as serbët, as i popull tjetër. Ne jemi ata që e mbajmë paqen, ne jemi ata që mund i vënë flagën Ballkanit. Por vetëm duke qenë bashkë, në rast se do të vazhdojmë të ja mbajmë natin dhe hatrin njëri tjetrit për gjëra të vogla, sepse unë i quaj gjëra të vogla këto marrëdhëniet politike, çfarë tha ai, çfarë tha ky, pra. Normalisht që e bëhen për kapital politik, kapitali politik është ditor dhe nuk është për të ardhmen, pra nuk është historik. E vetmja gjë që mbetet në këtë vend është Shqipëria dhe Shqipëria si një e tërë është ajo Shqipëri e 28 qershorit të vitit 1912, në të cilën bënte pjesë edhe Kosova, edhe Preshova, edhe Medvegja dhe Bujanovci. Edhe Çamëria. Pra, duke qenë të bashkuar, të paktën të arrijmë të bashkojmë Kosovën dhe Shqipërinë këto që janë sot. Dhe nëse bashkohemi, do të ishte shumë e thjeshtë dhe shumë e mirë, qoftë nga ana historike, nga ana psikologjike dhe nga ana ekonomike, sepse në rast se sot ne jemi të ndarë në 6 shtete dhe na shesin 6 milion këmisha, ata fitojnë 20 milion euro. Sepse na shesin me shumë ndryshme. Në rast se nëse do të bashkohemi në një shtet, sërish do të na shesin 6 milion këmisha, po do të na shesin për 6 milion euro. Ritan, shumë faleminderit. Ju faleminderit. Kënaqësi shumë të kisha në këtë bisedë. Turoj një vim ditë sa më të mbar dhe u bofshim një. Faleminderit shumë.